kombët. E ka marrë këtë kitab, e ka marrë lopës brina na. Kjo e njajt, nash një ajet mere, nash këta shpoja një birë, në janë një zinjirë varja lopës në qafnar, s'ka hish në ndryshim. Ma sallajti ala sejidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa barik illahumma ala sejidina Muhammedin wa ala ali sejidina Muhammed, kema barakta ala sejidina Ibrahim wa ala ali sejidina Ibrahim, fil alamin innaka hamidun majid. وبعد يقول تبارك وتعالى شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الله جل جلاله وجل شأنه دشمن وات بر اكزيستيمين اتي دشمن ملائكة باشتو اذا ديتار. Hadisi i fundit që me te patëm prom për jetimet e tona ishte fjala e Hazreti Ali e skarram Allahu wajha el ilmu khairu min el mal, dituria është me dashur se pasuria. Ki ishte hadisi i fundit prom, dhe të thotë ma mirë me dit se me pas. Edhe i banëm ma në fund hadisin deri në fund se Alia karramallahu wajha qishe ka bindë shoqin e vetë i cili kishte emrin Kemil, se kjo është çka po të thonë vërtet, tha el ilmu yahrusuka wal malu tahrusu, dituria të ruën tije, mallin duhet me rujt ti. Çka i tha ma andena? Tha el malu mahkum, el ilmu hakimun wal malu mahkumun alejh. Tha dituria a gjikatës, gjikim, a molle a shigjiku. Edhe më në fund e sosi tha el ilmu jezidu bin nefaka wal malu bin nefaka të jenkus. Tha dituria me të dhonme, me zgjaru me rritët, kurse pasuria me të dhonme pako. Ati ku jemi nalë prom, do të vazhdojmë pak son të mërës të alien karramallahu wajha, ki sahabi i madh edhe djali i haxhës Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, prej djetarve më të mëdhajt këtij dini, prej xulefave më të drejt xulefave të këtij islamit prej fillimit deri tash, njeriu i cili kanë pas shok të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, respekt edhe dashuri të veçantë ndaj atij, trimi ma i madh prej trimave, jo ma i madhe dhe usos, po trimi ma i madh prej trimave, luftarak prej ushtarve të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, guximtari ma i madh na për mejdanët e luftës ku qerve njerëzve nuk jam mirë të menja bashlet, me dalë në ato sheshe ku shumë pak burra ndunjojnë ngrejnë gishtin edhe thojnë po, e për me javërtetu pra kur jam këtu për javëceki, për ja vëri për tri, se ju e dini ndodhjen e luftës Hendekit, kur Amr ibn Ubdi kishte kalu me kalin e vetë brana Hendekit ka muslimanët. Hendeki ishte i madh, a ishte i gjon 9 kuti, a ishte i fel 6 kuti, mirë po këtë tri më shrik e kaloj me kalin e vetë, fluturoj mbi te edhe kaloj ka one e muslimanve. A gjë ku ishë për nga meri jo në i dashur edhe shok të ti, edhe vikati me zat nalt, tha ashe e vërtet se ju musliman të sët ku shumë mit mu e pi juve hinë gjennet? Than ato me zonë se ishin afër, than po. Tha urnoni pra, kush po do me hinë gjennet? A ka qenë ki njeri trim? Këti trimnien ja ka pranua dhe për nga meri jonë këti qafiri, ja ka pranu trimnien tri herë, jo një herë, tri herë një namaz qetërën. E thënë urdhënoni, ku shansha i pi juve që muën pratë sot e hinë gjennet, hini pra. Kështu a mëre banë si cili këta? Jo, rral janë këto shumë. Asni sahabi, asni shoq prej shokve të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam nuk e ka gjiku vetën që të thotë unë e po i dalja Rasulullah. Nishte asni Alia 23 veçarë në këtë kohë. Hala i njom për disa burat pjekun që ishin ati mrenën të bërë, tha ana alihi ja Rasulallah, e dhenli,
Tha jep ma leje. Rasulullah sa do ulu. Ulu ja Ali. Ulu. Ulu tha se ti se ke qart kush janë shki. Tha nuk e ke qart kush janë. Amr ibn Abdud. Amr ibn Abd. Trimi arabëve. I 10 milion arabëve. Shampioni më i madh luftarak. Tha dhan li ya Rasulullah. Tha ma jep lejen. Dihere, për streti, tha ja Rasulullah, ma jep lejen t'i qohem unë këti, u qua i gjaliri e konsideron të shtalpt a i fa e qafiri, edhe afrut e kali ati në tokë, 23 veqar, pa përvoj, me ndonë të aj. Tha oqën, i cilit fes je, tha jam pifisit Beni Hashim. Tha shkar ullu në radhët e burrave a gjë, se po mdo koshiri, në të qohët një apiative të pjeku, nëse po mdhi më të gjakin e të njohëm, ve une nuk du me dherë. Tha, muë gjaku i jëtë as pak sa të mëdhim. Arsi Alia ka ramullahu e gjëha, tha ti e po të dhim ka gjaki jem, a muë gjaki jëtë nuk u mëdhimet as pak. Tha, shdrip prej kalit. Nuk ka atet ti në kalit unë toks, kjo shdrip poshtë. Shdrip me qef kitrimi malë, punë e madhe shumë. Kanë thonë sahabët, në atë momentin e parë, kur i kanë prekë shpatat së pariherë, kur gjohës kemi pa qëtërsen, përveç se një pluhë një ngritur, mas disa momenteve kemi pa Amr ibn Abdin trupin me njën, edhe kryen me njën. Për nga meri jonë, edhe sahabët kejt kanë vikat me zonë Allahu Akbar, për shkak se kanë prit bashkë që ka që pastër. Që kënë është të alia? Ka pas një sahabë, ka pas emnin Zejt, Me këtë qafir ka pas kalu edhe një qëtër, se 5 kuvale kanë kapërci e ndekin këtë, do të thojpi ulemove në nëndë, në kalin kali kanë luftua ditë, sot si jam të spjegu histori, po mbetat të kjo, kërë kanë për Alijën fjallën, i ka ra mushrikit Zejdin shpatëll, nërmet qafës edhe shpatëllës, e ka da për gjimës shale në kalit edhe kalin pak, ja ka plagu, i kanë thonë shokt masha Allah, ja Zejd, shumë shpatën e pas ke pas interesantë. Tha, sap s'flitet për shpatën. Tha, kraj. Shpatët i kemi këtë njajt. Kraj. Edhe njerin, edhe shalen, edhe kalin pak. Me një trama. To ishin ato burrat. To ishin ato shka Allah në Kurani Kerim ju tha rigjel. Ju ka thonë burrat, drejt për s'drejti. Rigjel unë sadaku. Tha, burrat të cilës kanë lujt për besin. Na jemi të teme aditurijës. Edhe Alia kërram Allah o gjëhe pram hadisin e fundit e patëm me te edhe pak disa fjallë sante ka thonë është Alia kërram Allah o gjëhe el alimu afdalu min assaimi il kaimi il mujahid hadis i të mërshme është Alias fjallë të mërshme fjallë shumë shumë e bukur tri kategori njerëz i ka vanun këtë fjalli mas njerit shka djetar tre bura, tri generata, tre grupe njërës. Ka thonë, el alim, afdhal minë saim, el kaim, el mujahid. Ka thonë, djetarët janë të zoti më dashër, se ato shka një nojnë. E ka fjallën për ato në file shka një nojnë, jashtë Ramazanin. Ato shka një nojnë në file, edhe grupi i parë, grupi i ditë, ato shka falin natën. Djetarët janë më dashër të zoti, se ato shka falën natën. Wal mujahid, më rëndësi shumë, ma herli, janë se ato shka shkojnë luft, fise bilillah. Të do të zoti, janë matë dashur. Pse kështu athu, pse kështu? Ka artër të kjo, njonin luft, me gratë pak majull. Qetrin kom gjithë natën, me gratë pak majull. Njonin i nushëm gjithë ditën, pak majull. Sa, këto janë, ato shka i kanë eduku, këto tre grupa, qka me bo? Këto tre grupa piktive burave i kanë mësu këto obligime kashtë në loja me vepru kështu. O i dha matë lë alim, thalima thulmetun laje sot duho illa a khalefum minhu. A thonë, kur të vdes një alim me një popull, kur të vdes një alim me një popull, hapat një zbrasin e modhe në atë popull, a që modhe, sa që mo kur nuk zinjet me përvesh se me njësi ajë. Nuk ka punë, si majstort. Ishdek majstori një në shpi, një 30 qërë janë lajmrua për ma jep, apo në jep neve të apunuj.
nuk janë si bujqit. Ka dhek baba i kalon 5 bujqit dhe shpija mas 6. E thonë ulemat, një prej ulemave avdic, prej djetarve, së ne zavendëson a i popullat hapsin që ka ka met me përveshte, përveshte me një, si haj. Edhe, kër i ka foli të fjal, i ka bon formën e poezijës, ashti Alia Karramallahu Vajha, një 3-4 fjal ashtu, në formë poezijës, shumë bukur, ka thonë, mel fakhru illa li ehli li ilmi innehum, ale li huda limen istehda edillahu. E thonë, këtë botë, edhe në botën qeter, si të këtë dikush që meriton lavdrata, ta keni me dije, se lavdrata ti meritojnë dijetarët. Pse kështu? Li annehum, ale li huda limen istehda edillahu, për shkak se ato njerës që kanë qef rrugën me gjithë, e gjojnë rrugën në përmetative. A gjënë fakultet kër shkon kimi me mësu, kër shkon kimi me mësu, edhe ka njerëzis, po folim për ato njerëzit që ka s'kanë shpirt, po folim për ato njerëzit që ka kanë shpirt. Shkon a gjënë fakultet edhe janis me i mësu ato formulat e kimiës gjënësisht, edhe zgjerohet në atë magistraturën, në atë doktoraturën e asaj londe, si më s'ket shpirt, po folim për ata, po si s'ket shpirt, qka ban aja gjenë fakultet, qka ban? Ingrejnë dur, dhoto zot. Qatë mësusin a gjenë fillim, kër jam konë të banka par, më shiroj. Po aj mi ka vu bazat që unë në dikat shumë këtu. Aha. Hazreti Alia, që ki njeri që ka jemi të folë për këta ka thonë, me në alleme një harfan, sa jërë një abda. Kush më mësën një shkrojnë, më ka robë një. Kështu islami je për anësi mësusit, edhe djetarit, ati që mëson njerëz. Dhe thonë, men alleme një harfan, sa jere një abda, kush më mëson një harf, një shkrojnë, më ka robnu. Dhe thotë, jam i gati gjithë mon me i shërbi. Jam gati, pse? Më ka mësu, më ka bot ditur. Qashtu du të me vepru mjeku, qashtu du të me vepru mësusi, qashtu du të me vepru hoxha, qashtu du të me vepru nëzonsi, kejt du të me vepru ndaj djetarve pozitiv. Allahu Gjelle Gjelle u duke e lutë, o Zot, këto njerës që përna mësojnë, këto formula, këto njerës që përna mësojnë, inxinjeringun, këto ndërtimet mëdhoja, këto febinoja, Allahu t'i bëhat i badet, me një ven i bëhat, Allahu Gjelle Gjelle u respekt, adhurot, duhet pas kujdes për lutjet e Allahu Gjelle Gjelle u nda i këtive personave që në mësojnë. Pra ka thonë, mal fakhru illa li ahli lë ilmi, innehum li men istehda, edilla u. Dhe thonë, si të meritojë, dikush në këtë botë lavdrata, meriton lavdrata mësusi. Njeri djetar, mësus nuk është në islam fjala mësus nuk e përfshin mësusin që ka e mësim të shkolla. Në islam e përfshin fjala mësus çdo njeri që ka interesim prej diturijës dikuj me ilon mas. Që ka mësus? Tonën këto dikush a maj magë, dikush maj vogël, së prish punë, kush sa është mundu? وقد در كل امرئ ما كان يحسنه فلرسوه جدو كان سيباس بي برافت يا مندو مي بو والجاهلون لأهل العلم عداء فكثونا رجتي عليا تاكيش مدية سشكينسا سيتا كت باس دي كان انميك شكينسا سيت كت انميك دي كان تاديني سجاهيلي نكو انميك ماتما ديتوريا Se na po e përdorim fjallën shkencë, shumë për gjuhës anglezë, që ka mi bërë që ti kjo shkenca, u përdorë që është shumë, ajo Shqipe ka dituri, halama e amëll bile se anglisht, po dituria si të ketë anëmiq, dikan të kinë të dini, tha ashti Alia, se dituria anëmik e ka gjahilin. Për qatë imamin Shafia, rahmetullahi Alia ka thonë, idha arat të antëgli be alimen, fe t'i lehu bi gjahil, si të duni një djetar me mujt, adi shka t'i bani? Që, ju ka morë molli me mujt një djetar. Do një me morë një hoqë në përkom një mësus, në përkoma, një djetar në përkoma. E di shka ti bani? Pinja një gjahil. Aje ban, penge ban. Pse? Ka thonë, ti vetë në kanë mujt muet, ti persona. Kush e kush të ka mujt ti e ka thonë, gjahilu në halim, djetarët në kanë mujt edhe ato shka zdi. Ka thonë, shka u boshti na... Nësë po kuptojmë, shka u bo?
djetarët panë, ti djetar i madh, Shafia, mo me emën. Dhe ti djetar i madh, djetarët paskën mujtë. Tha ti gjahilit paska mujtë, e kush pa merë që s'ka mujtë ti. Tha alimun bi ilmihi, wa gjahilun bi gjahli. Tha djetarët më kanë mujtë me argumente, tha unë e si të folit, dikush me argumente, më në herë shuj. Tha gjahilat, që kam ju bo? Unë me argument, aja s'po e di shka është argument. Aj, kur pët jam shtelon një sene dhe për ingull kom të mësasaj, hezeluje modhë. Edhe këti, kur s'po kam, shka me bo për dhëmë, e jo t'ja nga prea me venë, që shpo thuti, që ashtu ashtë, a i shkreti kejtë qef. Ki, jo që ja ka pranu pëse po e qilon, po, e shka me bo? Shka me bo, e ka bo gjahilit bardhën të zez, e, kur pajtojt ki, veç kur t'i thuish, po, e zez, ka e zez, shka një shkreti kejtë qef se në tati i medde. Alim djetar i shkreti, shka u bo? Kur zonë, tha, së më kanë mujtë, kur kushtë në më ka mujtë me dije? Veç a i shka dim ka mujt me argumente, edhe ki që i spodim ka mujt me padije. Qëka ti baj? Thonë, wa qatë dirë kulle mërim ma kane ju hsinuhu. Vlerësoje qdo njeri me atë shka ka me vepër, si pas vepërës vlerësojnë njerin. Thonë, wal gjahilune li ahli l'ilmi a adau, a djetarët, dituria, anë miqë si të ketë dikan anë miqë e ka të paditurin edhe padituria. Ska vla vjenë. Zdin me e vlerësua dhe u kri puna. Fëfuz bi ilmin ta ish bihi hajjen ebeda. O nësu mauta o ahlu l'ilmi ahjau. Këtë fjalie kisha shkrujt me pas pasuni me ble lëng të altonit. Uj, prej altonit që ka ashe kisha shkrujt në dhimit gatuna gje posht. Uja gje ku anis gatuni posht a gje. E një parole për mi gjate. E kisha shkrujt këtë fjale në rështë e alis me uj. Me ujë taltonit për gjithmon. Ka thonë, en nësu me uta wa ahlu le ilmi ahjau. Njerëzit janë dëvdekur e ato që ka mirën me dituri janë gjatë. Njerëzit janë dëvdekur. Lazrit e librit janë gjatë. Njo prej poetve ka thonë, wa ahlu le ilmi hajjun Khalidun. Poet se hekim prapë se thamë, një dit. Wa ahlu le ilmi hajjun Khalidun wa ausaluhu tahtë të turabi rëmimu. Lau i jonë, i diturijës ashtë i gjallë, edhe kur eshtë në atë ju ka shëndru dhe, u ahull gjahli me jitun u e nkene jem shia le të rabi, kurse vlau i joni pa diturijës anë shifdekur, edhe atëherë kur hesë mbi tukë. Abul Aswad i Duali, ki ka qenë një njëri pak mas me nga meritonja në qinë vetë, a i që ka i kanu bazat e gramatikës gjumës arabe, realitet bazat i kanu qëtër kush, po ka shkrujt për gramatikë me laps i pari njëri, ka thonë lej se shej une azzu min el ilëm, një fjalit gatë, dhe të asëqarojmë pikë për pikë. Këthën, s'kanë këtë botë gjome e dashër se dituria. El muluku hukam, ki ka shku me një krasim këtë qeter. Këthën, mretnit në botë shka janë sundus, ato i sundojnë popujt. Mretnit, i sundojnë popujt. Që është farë krasimi? Këthën, vële ulemau hukamu el muluk. Kurse djetarët i sundojnë mretnët. Ama krahasim vlazni me emot me kanar të altonit. Krahasim me emot me kanar të arit. E thonë mreti, zare mretët kanë në gjahila. Shure mu s'kujtoni vlazni. Mos ta kini parasinsh gjithmonë se kush bëhat i para gje dhe më në ara i ditu. Që shqit shuli këtë dë njo e ka u dheq. Mere vesh, njo ka qenë në përsi i moti e ka unheq një 3 dekada përsien, s'ka dit me shkrujt. E ka pasje së dëgjirë demni, s'ka dit me shkrujt, a konë analfabet, ama 3 dekada e ka unheq përsien mret. A do një me ditë se sa ka qenë gjahili trasht, që i kënë e vetë e ka morë grue. Ka ornu 4 vetë që shtutën e ka gjegë me zbramë. Që edhe kje ka unheq përsien, a përsia kush ka qenë, gjinë, fuqi botnore dimi vetë. 20 shekuj me radhë, përsia ka qenë fuqi botnore. Mirë bol. Pra, si cëli njeri shkat venën krije, nuk ka dhe i ditur. Si cëli njeri shkat anojnë plak katuni, nuk e ka kuptimin më nëherë se ka dit, ma shumë pikeve, mundet me qenë gjahili ma i trash në katun, po kejtë më varët prej gjumit edhe më varët prej trazimit njerëzve, edhe sa ato e morin zgjedhin ati njerit sinqertë. Që është ndodhë? Shkojnë hesnafi me fletë të shpija kejtë,
këtë gjonë nuk e konsiderojnë të ma dhe hëtë mara se sta ajo punë për muë. Këtë hesnofe edhe ato shka kanë aftësit veçan të rrinë shpi, dalin ato me majica edhe me një kom dath një amath, e zgedhin a gjedhin ngrejnë votat, e bojnë një kastraves të lakum, plak katuni, e qesin shesh, e tone autoriteti i katunit tën është për jashtë a katunit i mvarun në qafën, e qatë ishka e kam zgedhë. Qaqmo, sa vena i ranë për jashtë me gjlise kur të fole, qaq ven ranë katunio. Pra, mujtët me ardhën krija i ma i padituri, më revesh, 9.000 shkencor akademik, 9.000 akademik i ka Serbia, 9.000 akademik njerëz, gjallë shtian, akademik, Milošević i po dhe heq, më revesh mo, Milošević i kreta, i smut, mund në kut kresa i smut. Në Bosne ka 5-6.000 akademik Karadžiqi. Në Maqedoni ka plot njërës dishëm Ljupqa. 24 vetë, cull, me shku me jahun shpantollët halaj ka dënët e lakta, e dini ju për shka? E dini pse i ka ala dënët e lakta? Nën krijetari shtetit, kje përqirë që njëre. Nën krijetari shtetit, me 24 culli. Në shtetet e bashkumet Amerikës par vetë ka ndru seft e ligji, ki muzati bardh ka ardhë krijetar me 43 vetë imër, ka pas ligjë, pin 65 vetë e tërma. Prej kushteve mi pas 65 vetë e përpet, heleve, ti dush me kon i pekon për të maqin të asaj shpijet me 200 milion njërës, mara rif. Ti dush me kon burri pjekon me udhejsh për natën me folë, ku me bombardu e ku mos me bombardu, që shqit culli ati. Clintoni kësë po e din, po me bombardu, a, Morgan Verden bi bombardiren in Bosnien, o, nesëm të bombardujmë, në Bosnien. I për Morgan Verden via niks bombardiren. Mas nesëm nuk do të bombardujmë Bosnien. Në seri kur ka dasht me provu popullin e Egjipti sa e ka të meqëm, a thonë, na do të qojmë forca u shtarake në Siri nesër. 30 milion në Kaire, Katie ka rre durt. Ka thonë një shoqit vetë nga të një vezirit, ministri të ushtrijës, ka thonë këshirë është farë popli kemi, këshirë është ka ju bajnë shti, ka dalë, ka thonë. Mas nesër nuk do të qojmë ushtri në Siri me luftu, Kejti kanë rejë durët. E të veqenë, shko me mërë. Do të qojmë ushtri, Kejti durët. Së të qojmë ushtri, Kejti durët. Që që si janë të odhë heqë du njohën që shti? Që si fe njerëz janë të odhë heqë botën? Lupqa, Golubovski. Thonë lejë se shej unë azumin e lejlem. Ska gjonë du njo, ka thonë e bul esva dhe du eli, me dashur se dituria. El muluku hukë, ka thonë mretë një qka janë, sundus, i sundojnë popullit. Kush i sundojnë mretët? El ulema, djetarët, ka thonë i sundojnë mretin. Pse a thu? A i mreti, a shi legjia i mafë. Kejt gjemoti e din se ki kur po del me fol, ki po di shumë. A po folke, qa po folke. Nuk e din se a i notën, njonin për djetarve e ka therë në banasën e vetë me e konsultu. Këta se din gjemoti për jashtë. E ka therë mreti djetarët mrena me i konsultu për një punë. Shti kjo në modern, ngun modern e ka kalu ndryshe, Clintoni me State Departmentet, me ato parlamentet, me ato mi parlament, a gjekë ku e dihune, që shtu po i thojnë, ama në vërtet, qka kjo në vërtet? Mreti i thirë djetarët me i pyjtë, qka me bo për këtë problem të madhë, kush metë shti mretë pra? Kush po sëndonë? A mreti a djetarët? Pra, djetarët gjithmonë janë mretë, ato e sëndonë botën. Por Sulejman a.s. prom një fjallë mund në fund dhe folëm, sonë të pe e kompletojmë, përshka kësa prom thire e zoni, a thonë Allahu Gjelle Gjelaluhu, a shkrujt në histori se Sulejmanit i kam thonë ja Sulejman, tri elemente, po t'i afroj, zgjedhe njërë. Trit mira, tu trijat mira, zgjedhe. A thonë el hikma, o el ilma, o el me. Zgë dhe njërën piktive. Ka thonë, a urëtësien po e dërën, a diturien po e dërën, a pasunien. Co dhe në të kishe qef njërën piktive? Fakhtar al ilm, ka thonë, o zot, diturien po e du.
A urtësin po e donë, njeri urt jeshe, i urt, jo me thoni urt që ka së ngucët me kuptimin ton, po urtësi këtu të ne ka qëtër sen kuptimin, dë njëherë do të aspjegojmë, insha Allah. A urtësin po e donë, a diturien, a pasurien, sa zët i dashur, më jep diturien. Sa Allahu Gjelle Gjelaluhu i kam dhonë dituri, tani në përmet diturie se ka fitu edhe urtësien, edhe pasunien, edhe njërën edhe qëtërën, me dituri maton e kejt vinë të nena. Shka ka dit? Allahu në Kurani Kerim tha allemnahu mantikat tajri, wa allemnahu mantikat tajri, unë tha ja kam su këti logikën e shpenzve, ja kam su logikën e gjallesave shka si janë insan, s'ka makhluk të zotë i Gjelle Gjelalu shka si ja ka dit gjuhën. Po gjashto si të lipë është dituri, Allahu Gjelle Gjelalu të japë shumë, edhe ti në zanë si shkollë, shka shkon të shkollat e të veqarën katunë. Kishe kujdes, si t'ishe në gjami të ngu dërth, mos ju mështet vetë mësimi tanë për mensh, po edhe do punë qera dush me i bo. Kur t'i bajsh detira që ka t'i ka dhonë mësusi, para se t'ja nisësh me i bo ato, thuj, o zër, mështo diturijën Londën, time që e kam. Kur t'i bajsh detira të matematikës, thuj, o zër, në ketë Londë mështo diturijën dhe më hapë zihnin temë, më rritë dhe më zgjaro memorijën teme që ketë Londë ta kuptoj më mirë. Qashtu edhe lënë do të qera, do të bosh një nëzansë shumë i freskët. Do të mësojsh shumë gjona shka, kishe me imësu ma me vështërsirat mloja, si më stilutësh Allahu Gjelle Gjelaluhu. Ti i medicinës adje kur qkojsh me bo njeri në operacion, kur ta shtrinsh atë smutin, me i spari duesh me ditë se edhe ti para dikuj mujtësh me ushtrinsi aj. Pra, a je musliman po? Më shko së kur hajvanin, doktore hajvanve kur e pre. Po shko të shpia jote, merë abdes, mjek musliman, merë abdes, thuj pacientit tanë të more abdes, e shtrije në shtratin e nderit, a janë shtratin nderit, shtrije në shtratin e nderit, merë e briskin, thuj Bismillahirrahmanirrahim, o Zot, me mëshiran tanë dhe që më dhe këtë diturit madhe që kam kështu, me nemnin tanë këtë operacion për e filloj, një mom, o Zot, që pacientin im, mas këti operacioni shumë kalon mirë edhe shumë shpejt shkon familjen e vetë. Ki operacioni ka me kalu shumë ma let e ma mirë se qish po kalojnë disa operacione. Na qish po indigjojmë edhe shpo ledzojmë se shka po ndodh anemon. Vazhdon për hoxën, vazhdon për mësusin, vazhdon për shdëm si më dhanës në bot. O Zot, ma shto diturien. Wa kur rabbi zid një ilma në Universitetin e Damaskut, te dera kur t'hesh, Ajo fa kapije, s'po di, ajo porte madhe, atë fa muri që e ka të rathumë këtu gjimës muri nëllë, e kanë shkryjt këta jetë. Ati janë kejtë Londët mësohë, si universiteti mo, thët, ua kur rabbi zidni ilma, zëtë më shto diturien. Dhe thëtë, kur të hishën këtë derë këto, o nëzanës, o student thuj, zëtë më shto diturien, se këtu s'ke ardhë me blujtë, këtu ke ardhë me mësu, pra lute Allah. Ka një ajetë në Kurani Kerim, Allahu ka thonë, wa takullah, wa juallimukumullah, frigon ju Allahu ju shka umirën me dituri, ju mësoj gjana shka si dini. Frigon ju Allahu Gjelle Gjelalu, ta keni diturin në manet, ju mësoj gjana shka nuk i dini. Ka pas një sahabi, disa prothojnë, a konë tebi'i, Ibn al-Mubarak, radiallahu ta'ala anhu, e kanë pyjt, kanë thonë, menin nësë, pyjtje. Ka thonë, po të pyjësim, o djetari ma, kush janë njerëz? Me në spjegu, kush janë njerëz? A përgjit shumë shkurt. Ka thonë, ale ulema, ka thonë djetarët, ato që ka mirën me shkencë, janë njerëz. Kile femen il muluk, e kush janë mretë një të pra? Kale zuhed, ato që ka duke botë nuk i trahtonë, sa i përket botës qëtër, që to janë mretë. Kush e sundon këtë botë, fa këtë botë e sundojnë ato njerës të cilët, kjo botë nuk javë ka harru qëtërën. Femeni sefale, një pyqe, po edhe na për cilë, lëpsi ato që ka kanë për cilë, tha e të poshtrit kush janë pra? Ku që janë ato ma doptit kësaj bote? Tha, alledhine je kulune dunja abit din. Tha, qito, tha, wa mani sefala,
Tha kush janë matë poshtrit prap njërzit së taj bote? Tha që ato shka e hanë dunjohën me fe. Tha që to janë matë poshtrit? Që ato shka e hanë këtë dunjohë me din. Me fe e hanë këtë dunjohë, tha që to janë matë poshtrit. Tha një jabnë el Mubarak. Tha o zotria jonë, nëse kemi qarë që këtë fundit. Me hongër dunjohën me din. Këta së kjo, se kemi qarë këtë fundit. Ja vë spjegojmë, tha. Na ja vë spjegojmë. Njoni, prej njerëzve, apo hoqë. O zhafëni, baba jeme ka shlu mekrë. Apo ja ban aminin. Apo qishjo, ja bojmë aminin qishjo. Shka ki me veti, shka të ka dhonë baba jotë me mprut e knena. Po, mi ka dhonë që të 10 miliard. 10 miliard? Te advokatit sa po je pa gje. Dhe advokati, kur gjonë për agje 100 miliard, 100? A qko dhe mu bëjmë 100 miliard, të ne ta bajdoane me kërës babës. Kini gjetë mu hosht, ashtu salë. Një hatë me kushton që kaq, një hajmali kushton që kaq, një e frime kushton që kaq. Këto shka janë këto? Rasulullah a.s. ka thonë, kablet dhe gjeli dhe gjele, para dhe gjallit marë janë dhe të vogli. Qështu ka thonë, njërë, shkru në të dikon. Më unë veç për ju proses juve se gjo që e ka një të dikush me shkrujt një shka. Gjeli dhe gjele, para dhe gjallit marë janë tha dhe të vogli. Po shka bojnë ato të voglit? E hanë dunjohën në mëndë fejës. Në mëndinit e hanë dunjohën. E a shkru njonin e a imali njonin, një ka smu lopa, e a ka shkru i të Allah ulanë varjan brina. Që të veqeli njare. Allah ulanë e ka shkru i të me letër me a varë lopës mbrina. Me ushnu është lopa. O Allah e jam i dashu. Ki kitab kjo kushtetu të Allahu gjëlle gjëlelu, për kejt kohat edhe për kejt vendet edhe për kejt kombët në botë ka zbrit. A e vërtet ajo? O marcelna ka illa rahmeten illa alemin. Kam qupe nga meri kejt popujve, i kejt kohave. O marcelna ka illa kafeten lill nës. Kam qupe nga meri për kejt kombët. E ka mërë këtë kitab, e ka varë lopës brina na. Kjo njajt, nash një ajet mere, nash këta shpoja një birë. Në janë një zingjirë varja lopës në qafnar, ajo s'ka hesh në drishim, asë një ka qore. Kime, shka, hajmalia, a paguot ajo? Paguot. E ki, shka po i banë këti, shka po, që shpe haki këtë dunjo kështu? Po e hanë këtë dunjo me din, ne mënd fejës po e ha dunjon. Me fjallë, më hala, ma thjeshta, e ka bo fejë në duqan. Feja, islami sa është prodavnit, islami sa vetë shërbim, islami është regull, islami është kushtetut. Islami a shëriat, hajdutit ka thonë me apret dorën, kushtetut e Allahu gjëlle gjëlelu liq, ka thonë, sërik u e sërik ato faktahu e idhja huma, gjëza e mbima kësebën e kelem min Allah. Ka thonë, hajnit edhe hajnës, si dvevin dorën e gjasë, urdhënoni me apret. Liq,
E që ta shkia ka shkrujt hajmali lopës, për i thot a gjë lopës në arë, hajduti duhet me apredorën, thuti se lopët i ka ngarku Allah, hajduti me apredorën. Unë e dikon, më unë veç për ju proces juve se gjë që e ka njët dikush me shkrujt diqka. Kablet dhe gjeli dhe gjele, para dhe gjallit ma, janë tha do të vogli. Po shka bojnë ato të voglit, e hanë dunjohën në mund të fejas, në mundinit e hanë dunjohën. E a shkru njonin, e a imali njonin, ju ka smu lopa, e a ka shkrujt Allah ulan, varë janë brina, që të veqeli njare. Allah ulan, e a ka shkrujt me letër, me a varë lopës në brina, me u shnu është lopa. O Allah, jam i dashu, ki kitab, kjo kushtetu të Allahu gjëlle gjëlelu, për kejt kohat edhe për kejt vendet edhe për kejt kombët në botë ka zbrit. A e vërtet ajo? O marcelnëke illa rahmeten illa alemin, kam qupe nga meri kejt popujve, i kejt kohave. O marcelnëke illa kefeten lill nës, kam qupe nga meri për kejt kombët. E ka mërë këtë kita, e ka varë lopës brina na. Kjo e njajt, nash një ajet mere, nash këta shpoja një birë, në janë një zingjirë varja lopës në qafnar, s'ka hish në drishim, asë një ka qore. Kime, shka, hajmalia, a pagut ajo? Pagut. E ki, shka po i banë këti din, shka po, qishpe haki këtë dunjon kështu? Po e hanë këtë dunjon me din, ne mënd fejës po e ha dunjon. Me fjallë më hala ma thjeshta, e ka bo fejën duqan. Feja, islami sa është prodavnis, islami sa vetë shërbim, islami është regull, islami është kushtetut, islami a shërjat hajdutit ka thonë me apre dorën kushtetut e Allahu gjëlle gjëlelu u leq ka thonë e sërik u e sërik ato faktahu e idhja huma gjëza e mbima kësebën e kelem min Allah ka thonë hajnit edhe hajnës si dvevin dorën e gjast urdhënoni me apre leq e që ta shkia ka shkrujt hajmali lopës për i thot a gjë lopës në arë hajdutit duhet me apre dorën thuti se lopë ti ka ngarku Allah ja hajdutit me apretor ka thone zani u zani e tu u zani fëgjlidu u kulle wahidin min huma mi e të gjelda beqarhone kur të bojnë zinat moshkullit e dhe femnë studit ka një qinë shkopi i martum si tjetër rëgjmu i lalmaut me gur terit vdese ligje Allahu gjelle gjelalu lopë dhe pjasë pjekon nërë këta. Njoni ja ka shkrujt Allah u la njonit me letër, na e ka pru neve me a ledzu. Shka ka shkrujt be hoqë ki këto? Po e ledzojmë, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu la ilaha illahu el hayu el qayyum, la të khudhu sinatum wa la nëum të rinë fun. Mën fun e ka shkrujt, Bismik Allahumma l'a'zamu, po të lutemi o zëtë, për hirt emnit tanë matë modhe cëllin të kishe ti me shëru këtë smut i ka thonë duhet me nejtë kjo tri avë në ple që kjo e mushtelën duhet me nejtë tri avë e shtime në ple që motër në s'kam shka më ju spjegu që të sen unë s'di shka më ju spjegu që të sen ka thonë Ibn el-Mubarak kush janë të poshtër kure kanë vetë matë poshtërit kush janë ta që ato shka e hanë dënjohën me din, e hanë dënjohën me fe. Ka thonë, kjo për mu shnosha i juvit e shpia, tri avë kjo du të me nejnë ple. A dini pika nga kjo letër? A dini pika ka arë kjo letër? Kjo letër ka arë për komunës gostivarit të na. Në komunë gostivarit apo nuk jo punë. Ka thonë, dush me e majtë në ple, një kohë, sa e ka caktuaj, i smutri për banjë ke ma mirë. Allah, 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 Allahu gjelle gjelaluhu vë gjelle shënu, këtë kitab në dërshëm, këtë kitab të marë, këtë kitab i cili meriton manalt se këtë librat me uvu në dhomë, përmi këta mo libër qëtër në dhomë nuk nëhet, se hertë ledzot ma isbrami limot për ftire edhe regulli islam thot kur ta lish ma isbrami duhet me e puth, ashtu anë regulli, kur të bahat në rrugë, bahat në dorën e gjatë, asë njëherë zgudzon më bajsh si qërat libra poshtë kur të bat në rrugë në zonsat i edukojmë na qështu me bajt e ka venin që kanal në ple në dash më ushnosh el insanu lejse insanën bi kuatihi
لأن الجمل أقوى منه. Athon njeriu nuk ka as njeri për fuqitë e tij që i ka, për shkak se devja është më i fortë se ai. Devja është më e fortë se ai. ولا بعظمه لأن الفيل عظامه أكبر منه أعظم منه. Aspse eshnat e tij janë të fuqishme më të mëdha për shkak se elefanti i ka edhe më të mëdha. ولا بشجاعته فإن السبع أعظم منه. As për forcatin, as për fuqin që ka për shkak se leoni është edhe më i fortë se ai. Wala bi aklihi. As për ngrënjën që han në sofrën e vet, për shkak se ka thonë thauru au sa'u batnan minhu. Biku e ka barkun më të madh se njeriu. A thonë wala bi jima'ihi li an al asafira fi hadha al majal aqwa wa awsa. A dhën asme epshin që krin ajnë këthimin e vetë familjar intim, asme te nuk je njeri për shkak se Allahu Gjelle Gjelalu ka kriju shpez që knaqësit e ati momenti janë me miliona her ma të mdoja se tuat, asme këtërës je njeri. Po me qka je njeri pra? Je njeri ka thonë bellima e akhlu kufihi min ilm, vetëm me diturin që ke, vetëm me atë dallosh prej krijesave tjera. Men utje el-Kur'ana fara an ahadan utje ahsan minhu faqad haqqara ma unzila ala Muhammad. Kujne ju ka dhon dituria e Kurani Kerimit, sunetit Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, edhe shkencat e vërtetume, shkencat eksakte të vërtetume, ku ju kanë dhon ato edhe mendon se dikuj qetër ku ju ka dhon më shumë, ai njeri me të vërtetë ka nënçmu atë që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka zbrit. Fjalia e fundit e dersit sontit, Fathu al-Mawsili, e kanë vetë një dietar prej një qytetit Mosul në Irak, është ky qytet. Ka shpërgjigj për një pyetje që e pyetën, tha: "Alaysa al-maridu idha mun'a at-ta'ama wash-sharaba yamut?" Sa është vërtet se smutit si ti nalët ushqimi edhe pija për një kohë shkurt vdes? Thanë po, me ulana, ashe vërtet. Smutit si t'ja nalët ushqimi një kohë dhe ujin, vdes. Tha qështu burra dhe zemrës tonë dhe t'juvës, si t'ja nalët 3 ditë diturien, vdes. Qashtu prej përsrit me dhe njëherë, pra tha mu kështu, zemrës tonë dhe si t'ja nalësh diturien 3 dit, dhe edhe ajo zemër më vdes. Pra, kur stash Ramazan, ne kanë shmi si pas këti dietarit madhë në gjendjet keqe, kanë shmi në situatë keqe. Pse po thojmë jemi situatë keqe? Pse e gjumoj atër në gjumoj në qeta, nuk i ka 3 dit, po ka ma shumë. Dhe të thotë, ne kanë shmi gjallë ditën e gjumoj, që të unën e o dilën, pitë honën, të martën e o tretë, të mërkurën e o tretër, kanë shmi në rëzikë. Zati për atë shkak mes javës të muslimanët ndodhin shumë gjona, ashtë registru se ndodhin shumë gjona, e qka jo mërmenja për njeri cili ashtë bajramgji për shembul? Qka jo mërmenja për bajramgjit? Vesh ditën e bajramit. Edhe ditën e bajramit kur? Se bajramgji nuk i thojnë ati shka ven sabajn me fal, po ati shka ven ditën e bajramit, bajramin me fal. Aj me pësuqi, e dini ju. Njo, aj me pësuqi, aj. E dipit e shpia se unë e mo pose po në sukak, jam barëm të amarë posuqin me veti. Sa kam su që ki njeri, a thu, sa din ki njeri prej këti dini. Ditën e bajramit ven gjami me posuqin për në sukak mu fal. A s'ka vdek zemre e këtia? Ha? E qito janë ato, shka e mujni momi shafir. Qito shka nuk takon me dietar, nuk takon me dituri, nuk dojnë me pas librarit vogël të shpia më, atë libranien, atë minimale me disa libra për literatur me ushqi pak, këto e shafien e mujnë. Ka thonë, ma galebeni irla rëgjulen. Ka thonë, di vetë kanë mujtë mujtë. Kush e kush? Ka thonë, një dietar me dije, edhe njërë që s'po di me pa dije. Këto për më vinë hakësh. Këdhali ke l'kalbu i dha amunja anhu el ilmu thelatë e jam jemut, tha kështu edhe zemra e besimtari 3 ditë, si më stushqet në dituri vdes. Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu në e bëth mundun që ne të kemi në gjamiën ton, ne për veti me ispari du të mulu tani për qertë kemi në gjamiën ton njerës
që ka në shërbejnë ma shumë se një herë njavë, do të thotë, insha Allah punësojmë gjamiën tonë edhe 4-5, a 10 hoxalar qërë të cilët gjdo ditë dikush prej ative fletë, edhe shkenstarët qërë, insha Allah, në lamite qërat kësaj bote eksakte, e marin fjallën këtë kursit gjamiës edhe i shërbejnë këti popli me lamit qëra, pa të cilët kjo botë s'mund ndërtohet, kështu që të bëhat një gjemati fuqishëm, të bëhat një gjemati gjithanshëm. Allahu Gjelle Gjelalu i lutë mi ditën e sotit Kabul me na i bo. Allahu Gjelle Gjelalu zdo që s'mu që ka është në shtratë, insha Allah, shëron për hirtë këti mujtë madhë. Gjdo njëri që janë burg, Allahu Gjelle Gjelalu prej burgit, insha Allah, lishon sante. Allahu Gjelle Gjelalu kushan spitalin e, kushan krevetën e spitalit, insha Allah, ja bandë mundën sante me lishu spitalit. Allahu Gjelle Gjelalu vë Gjelle Shanu, gjdo nane e cila ka vujtje sante, Allahu Gjelle Gjelaluhu vujtje të nanës, inshallah, ja largon. Kush ka borgje, Allahu Gjelle Gjelaluhu i nimon, inshallah, borgjët me ila. Kush ka derte, Allahu Gjelle Gjelaluhu për hirtë mujtë Ramazanit, dertët edhe gajlet prej zemrës ati i hek. Shqetsimet, Allahu Gjelle Gjelaluhu prej gjdo shpirti shka e shqetsu mi largon, e këthen qetsi, Allahu Gjelle Gjelaluhu i moft muslimanve në Bosni, Arab Belalemi. Allahu ju i moft muslimanve, inshallah, në Palestinë. Zoti ju nimoft muslimanëve në Kishmir, në Afganistan, edhe ju nimoft muslimanëve në Alxhir, ju nimoft muslimanëve në Nigerin, Somali, në Afrikën Jugore, mos t'i njejmë këtë në Uzbekistan, Tajikistan, në Azerbejxhan, anëmon ka janë muslimanëve, Allahu inshallah në kraju deli Rabbel Alamin. Edhe neve Allahu Xhelle Xhelaluhu ka jemi që të shka e folim këtë gu, edhe neve Allahu Xhelle Xhelaluhu në mbregdetin tonë ku jemi nisë me dal, edhe neve kolajna i boft inshallah. Ramazanin Kabul keve lillahi al-Fatiha. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.